Surja El-Kariah. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Ai është gjëmimi i tmerrshëm. Çfarë është gjëmimi i tmerrshëm? E ku mund ta dish ti se ç'është gjëmimi i tmerrshëm? Ajo është dita kur njerëzit do të bëhen si fluturat e shpërndara dhe malet do të bëhen si lesh i prishur. Ai që do ta ketë të rënd peshën e veprave të tij të mira, do të bëj një jetë të kënaqshme. Ndërsa ai që do ta ketë të lehtë peshën e veprave të mira, do të qëndrojë përgjithmonë në humnerë. E ku mund ta dish ti se ç'është humnera? Ajo është një zjarr i furishëm.